Dashur miq, tani është koha që të lidhemi drejt për drejt me kolegun ton Fazi Veliu në Podujev, cili do zhvilloj intervist me të ftuarit e ti. Mirëmëngjesi, Fazi, dhe po dëgjohemi. Jemi duke dëgjuar tani? Pagë me vonesë është duke shkuar zëri, kështu që pyesim dhe njëherë kolegun se a është gati. Fazli, po dëgjohemi? Qyteti Podujev, Brikena për juve në studio dhe gjithë teleshikuesve kudo që janë. Pra, sot do të flasim për futboll, në fakt, në orën 18, sot në stadiumin e qytetit në Podujev, do të zhvillohet një ndeshje në mes veteranëve të klubit futbollistik Llapi dhe veteranëve të klubit futbollistik Llapi, por që janë në diasporë dhe për këtë arsye, ne sot në kuadrë të programit të mëngjesit do të kemi dy mësafer të cilë, me cilët do të flasim në lidhe me këtë ndeshje, cila sonë të gjithësësi do sjellë emisione të shumëta për gjithë ata të cilët kanë luajtur në klubin futbollistik të Llapit dhe sot kanë rastin që të shohin njëri tjetrin në fushë duke luajtur dhe rezultatet gjithsesi nuk është shumë i rëndësishëm sëdë. Me mua është Nasser Ajvazi, është ish futbolist i klubit futbolistik Llapi, tashmë veteran dhe ish gjyqtari i Superligës së Kosovës. Zotë Ajvazi, mirë se erdhe. Mirë se gjej, përshëndetje RTK-s dhe teleshikuesve të juaj. Po ashtu me mua është edhe Rasimi Meri, veteran i klubit futbollistik Llapi, ish futbollist i Llapit dhe tashmë është në diaspor. Zotëri Meri, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, përshëndetje RTK-s dhe ju dhe gjithë shikuesve kudo që janë. Faleminderit. Atëherë, zotëri Ajvazi, pak fjalë për këtë ndeshje që sonte do të jetë në orën 18, është ndeshje tradicionale dhe që organizohet nga Kuvendi Komunal i Podujevës. Si erdhi ideja që kjo ndeshje të luhet pikërisht gjatë verës dhe të bashkojë gjithë ish futbollistët e klubit futbollistik Llapi? Faleminderit për juve. Po, iniciativa ka qenë para 9 vite, kështu në një lokal të qytetit, Marigona, ku ne disa lejtarish të regullt të nëhere, edhe disa veteran nga diaspora, në koordinim me kryetarin e kuvendit komunal, zotin Agim Veliu, edhe kemi pas mbështetje që ta mojmë këtë linje dhe këtë turner tradicional që e quajmë na zbashku mes diasporës dhe veteran të Llapit nga Podujeva. Sot është viti 9 me radhë që e vazhdojmë këtë seri, kështu që vitin arshëm e kemi edhe pak një lloj feste ma jubilare që ta shijojmë të gjithë së bashku edhe me popullin tonë këtu edhe me diasporën edhe së bashku me veteranët e Llapit nga Podujeva. Rasim, ju keni ardhur në pushime në Kosovë dhe gjithsesi sonte do të jesh i gatshëm me siguri për ndeshjen, e cila sjell emocione të shumta, se do të takosh shumë njerëz që të cilët nuk ke luajtur me ta ka kohë. Pak fjalë për këtë ndeshje, sa e përgatit dhe si po e kalon pushimet? Përgatit shumë pak. Më shumë që lojna ka shtyqet bashkohem dhe të takohemi me këtë shokë që kena luajtur përpara. Mas me rëndësi që 9 vite marr pjesë në këtë turnir rregullisht. Kjo ma shumë të më të rjeqë që kur të vijë që të takohëna me gjithë shokë që kemi lujtë për para bashkë, në ditë farë në stadion të Llapit, të po di jo. Ke emocione, sigurisht për këndeshë. Sigurisht, sigurisht emocione ka, se lujmë kundër shumë lejtarëve që kanë marë pjesë këtu, që kena lujtë bashkë. Kërë në asetë këmë lujtë, e që besoj që do të jetë një lujtë mirë. Nasser, kush e ka konfirmu ardhen prej diasporës së të futbolist, a ki ndo një emën që du të vijë dhe futbolist që jeton në Kosovë dhe që du t'i bashkot Llapit sonte në këndeshje? Edhe Llapi ka pas yte vetë. Së pari, duhet ta përshëndesë kryetarin Zoti Vokri, që është i ftuar. Kemi edhe trajnerat e moqëm që i kemi,
Shaban Ajdari, Selatin Vukri, Sadme Meti, Emen Ajazi, e shumë të tjerë, por janë edhe ernat që kanë luajtur ish Superliga atëherëshit, që kanë luajtur për shembull Shukri Paçaroda, e kemi Stublën, Avnin, e kemi Fadil Kodralin, e kemi këtu prezent edhe Rasim Imerin, gjithashtu Sabri Miftari e shumë të tjerë, Fanoli e shumë të tjerë që i kanë ardhur ata në pushime këtu, së bashku me neve, që ka me konë një luaj e pëlqyshme për të gjithë ne edhe për të gjithë diasporën. Pa, Rasim, pushimet përkallon mira, po merresh me futbol ende, atë si është puna? Atë jemi mirë na si trener të rive pak, me 2000 nishat, veç me të vjetrit, me nërë ligen jam, që 27 vite, atë jemi mirë na pak, do më honë me, dhe i tash ku marë, ku më lujt me 3 tash mosha, jem të lujt me 2 vjetrit. Aja, lekujt këtë profesion? Profesion djali është në lujtë. Djali, ja ke lënë djali. Me dëshira, po ja ke imponu? Jo, me dëshirë. Me dëshirë. Pak e kom shtyve që me dëshirë, me dëshirë. Mirë, sonte me ka do të luash, ke ta ka konfirmoj dikur që do të vi prej diasporës? Disa e kena taku dje, do të vinë, fehmi përdorisa më duket nuk vjenë. Ski shkohë ishtë në zonë atje, Enveri, Noli, Fadil Kodrali, Avni Stubla. Do t'jenë sotë? Do t'jenë prezentu. Pra, do shumë një lojë të mirë, apo ja? Shumë mirë. A ki kondicion? A ki, a më nëshme me nga të në kohë 90 minuta, apo do t'jenë? Kone keni trajnerë, e kështu? A keni vendosë? Trajnerë e kena posë Fehmin. Fehmin për të vëritëm. Tash. A do t'pranoj sotë aji? Trenera jem gjithë na. Trenera të është i në gjithë, është pak probleme gjithë, se kush do tjetë sot në pankin? Po, si. Për të adrejtuar në deshen? Të shumë. Nuk o me rëndësit e ta heqë. Nuk o me rëndësit. Ekipa bëhët vetë. Në gjurin 90 minuta në deshen, apo ma pak? Po, po, 90 minuta në deshen, qësh kena lujtë për para? A ka, a kondiciona, kene, a ka mundësi? Kemi na veteran të lopet për dhjivë, jem aktiv që tri o regullisht këna mojtë stërvitjet, këna zhvillu e zakonisht këtu afer në Peran, kështu që na jem këzat pregaditën kërën i diasporës. Këta jem pregaditën në mojtë njëve, kanë në shrukë. Këni përmeme me imë poshta, ja? Ta është të shrukën fushë të gjelbërt besoj që dhe të finalizohet me fiturën të tërën. Duke respektuar edhe diasporën kështu i jarë zakonisht, edhe këta jem të fort, po paracitin e kanë qasifore këta, që na e bojmë pak ma interesant se si ka zëmë ato që ci deri duke me këtë në fushë. Lëse ndryshe pa nga vitet e kaluara, kur keni lujt në fushë, të lapit, këtë vete keni më mirë? Po, shumë më mirë. Fusha, si po duket infrastruktura, ka fillu të bëtë dhe qëka e mirë? Po, për para kur keni lujt e konë shumë keqë, këtu dëmonë edhe tusha, edhe stadiumi konë shumë i dëbë. Ta shpeshe edhe vetë, shumë bugur. Gjënë të punuë, si do mas të komunës, a kush e ka marrë këta për si për me qyshë. Qeveria Kosovës bashkë me kuvenin komunatë Putejeves. Vetëm shumë, stadium i bukur, veç tribunat kur të ndreqin edhe do tjetë një stadium shumë i mirë. Lel, sonte, ndesha të fillojnë në orën 20, në orën 18, në fakt, dhe sigurisht i bën i ftesë gjithë atyre që të vinë të shojnë një ndeshet mirë. Pra në tonë se të ketë ndeshet mirë, apo ja? Besë që ka me konë edhe ndeshet mirë edhe cilësore do tjetë. Edhe besoj që njoftimin e kemi bo që një audit, kështë opinioni është, informuam shumë mirë, edhe besoj që gjdo ere, për gjdo vjetë nga ka nërë sa ma shumë shikus të për me këqyrë këtë lojë tradicionale që kemë në zbashku. Doshta me lidhe dhe se si vjetë nga Mongania, e Minsimnica, i cili ka qenë regullisht, në viti ka qenë këto, me një fort, si treneri trive, të nërejoni, e si vjetaj në mungon. Mirë, famderi shumë që ishit pjesë e programit më gjezit të RTK-s, nësër dëshurit që sonte të keni ndeshe shumë të mirë, dhe mos këtë lëndime, gjithës e se ju në këtë mosh mund këtë dhe lëndime,
Gjithashtu edhe zotëri Imeri, falëndeshëm që ishit pjesë e emisionit në mëngjesi Kosovë në Radio Televizionin e Kosovës. Ju uroj ditë mbarë dhe juve pushim të mirë se do të jeni edhe disa ditë këtu në Kosovë. Brekena, kjo është atëra nga qyteti Podujevës, gjithë mirat. Faleminderit për të intervistë që na e solle në këtë program mëngjesi dhe njerë për shëndete dhe të ftuarit që kishe. Gjithashtu dëshirojmë shumë suksese dhe sot në lojën të cilën do e zhvillojmë. Ne do të kalojmë rjedhën e programit të mëngjesit me disa minuta publicitar, më pas rikthehemi në studio me të ftuarin tjetër, ku do të kemi psikologun Kushtrim Maloku dhe do të flasim rreth rolit dhe rëndësisë së psikologut në klubet sportive. Qëndroni me ne.